oltre? Oh, proiecti mai miei in comune. Qua è Mrintan? Scuola. Scuola, sta tu, cred. Scuola? Asta ne dole, agroni, dit kërjet projekti. Cëllim vorim? Vorimin të ndë. Njerëzit e mëdhej nuk vdesin kur. Dhe sa ata janë të pavdekshëm, jemi ne vdekshmit ata që mendojmë që përbëm diçka për ta. Bashkim, unë jam gjallë, apo më shek këtu jam. Në vërtemin kush është? Du me ditë që jam i gjallë, du me dalë.